Partia Demokratike denoncoj skemën e shduke se parave publike jashtë Shqipëris me antë kompanive të Klodian Zotos, antari i kryesisës e Liz Blu Belind Këliqi, bëri me dje mënyrën që ka përdoru Klodian Zoto, i shpallur në kërëkim për aferin me inceneratorin e tiranës për të bërë tre pagesa me vler 360.000 euro në një subjekt në Itali. Si pas kartelës e furnitorve të kompanisë ITS Shpk në pronsi të Klodian Zotos, janë kryer tre pagesa për një subjekt në Itali. Në datë 2 mars 2021, në vlerën 12 milion e 362 lek, në datë 17 shkur 2021, në vlerën 12 milion e 325 lek, dhe në datën 19 maj 2021, në vlerën 12 milion e 300 lek, pra me një vlerë totale rrëth 360.000 euro. Këto para i janë transferuar subjektit IMR reftratari së rëllë. Nga një kontrol i thjesht në Google, rezulton se kjo kompani është në pronsi të një shteta si Shqiptar të quajtur gzim Guga. Këllit që deklaroj se përfitu e si në Itali pa pagesave nga Klodian Zoto, ka të registru një kompani me Ilir Dedian, i cili si pas prokurorve italian dëshot se pastron paratën dragetës. Gzim Guga, përfitu e në Itali i pagesave nga Klodian Zoto, së bashku me Ilir Deden dhe Mjërsada Gugën, kanë registruar kompanin e punësimit dhe konsulencës MIG Agency Shopëkë. Në vitin 2020, përgurorët italiani kanë dërguar omologve shqiptarë në dërtë tjera informacion për shtetasin Ilir dedja, i datë lindjes 2 shtator 1969 për dyshime se pastron parat për klanin mafios në si dhe informacion, që shteta si Klodian Zoto është ndaluar në një aeroport në Itali dhe janë sekwestruar 22.650 euro. Edhe pse këta shtetas ishin në nëhetim, organet i nuk i ka ndaluar të transferojnë shuma të konsideruash me parash. Për skemen e dërgjimit të parave të qytetarve jashtë vendit, Belind Këllici drejtoj disa pyetje spakut. Sot spak duhet i apë përgjigje njësër pyetjesh. Një, për qëfar janë transferuar 360.000 euro në Itali nga Klodian Zoto. 2. A janë blerë banesa në Itali me ato fonde. 3. A shërbejnë ato fonde si haraq për klanin mafios në 4. A e ka tërhequr spak dosjen nga prokurie e tiranës dhe 5. A e apo e pronari faktik i senatorit të Tiranës Erion Veliaj për bashkëpunim me klanin mafioz Ndrageta, pasi ky nuk është fakti i parë publik që dëshmon lidhjet e veliajt me mafjen italiane. Antari i kryesis e se SPAK duhet të vendosë për para përgjëjsis pronarët real të inceneratorit të tiranës